Pas nismës së prezantuar nga Kryeministri për amnistin fiskale, qeveria pritet të nisë një konsultim me ekspert ndërkombëtar me qëllim hartimin e një drafti sa më pak të kundërshtueshëm. Kjo është një nisëm e cila nuk është për herë të parë që bëhet në një vend, edhe në vendet tjera të cilat ne do t'i marrim si referencë për t'i parë në procesin që jemi duke punuar. Sigurisht, kjo nisëm do përfshi dhe ekspertë huaj, pra do t'jetë brenda standardeve ndërkombëtare dhe synon që të përmirësoj një aspekt tjetër drejt formalizimit ekonomisë. Duke dhënë disa detaje para prake mbi këtë nisëm, Ministri Ani Ladena i tha se legalizimi parave të pa deklaruara, si nga individet ashtu edhe nga biznesi, do të kryet në përmjet një takse e cila do t'jetë e leverdishme. Është një tarifë e ullët e cila do të mundësonte që për atë kohë që do t'jetë pjesë amnestisë të realizonte deklarimin aseteve kundrejt realitetit dhe të ketë mundësi që të japi një frymarrje edhe biznesit drejt formalizimit ti dhe drejt zhvillimit, sidomos të bizneseve të mesme dhe të larta dhe drejt tregjeve të kapitalit. Kjo nuk bëhet vetëm për sot, bëhet për një zhvillim ekonomik dhe të instrumentave të ti në 3 deri në 5 vjet. Por pikpyetja më e madhe që shoqëron këtë nisëm është se si do të bëhet ndarja mes parave të ligjshme dhe atyre që vijnë nga aktivitete të jashtë ligjshme. Kjo diferencë është e qartë për ne, do të jetë mirë markuar, do të jetë me instrumenta të diferencuar dhe në këtë aspekt mendoj që do t'i bëj mirë gjithë procesit konsultimit publik, cili sigurisht nuk do të jetë shumë i gjatë, por do të jetë me gjithë grupet e interesit. Sipas ministres, drafti përfundimtar mbi amnistinë do të jetë gati në pranverë. Kjo nisëm vjen pas ligjit të fiskalizimit që sipas zyrtarëve të ministrisë janë dy masa që do të shërbejnë për formalizimin e ekonomisë.